Pandemisë, pandemisë, mirë mbrëmë, mirë se erdhët në këtë emision që është i pavarur. Ne vazhdojmë ende të jemi të pavarur, domethënë askush nuk na ka vënë, nuk na ka hequr stolin se litarën fytyrë kemi. E kemi nga ana ekonomike, e kemi nga të drejtat sociale, e kemi nga media, e kemi nga të gjitha anët, por sidoqoftë, stolin nuk na ka hequr dhe ne mund të quhemi të pavarur. Apo jo? Do të bëjmë një emision sot, do kënaqemi. Nuk kemi peshk si radhën e kaluar, nuk sjell gjithmonë lumi kërcunj, po do kemi gjëra të tjera. Dhe me që jemi tek gjërat e tjera, gjën e parë që do të falenderojmë janë sponsorat tanë. Pra ne nuk do të ishim këtu me surrat, pa qenë Eco Market, i cili këtë emision e mundëson ai dhe Agronduka. Eco Market, mos harroni këtë emër, i cili edhe në kohën e pandemisë u gjend me një telefon duke ofruar produktet. Sot është marketi më i pasur në Tiranë. Më pasur në sensin e produkteve që keni, cilësisë edhe çmimeve më të lëvizshme. Ne jemi në Upcom dhe falenderojmë dhe Vodafone-in, i cili këtë televizion e bën të transmetueshëm të parë për ju, pavarësisht se një pjesë e madhe janë duke na parë në Facebook. Do falenderojmë Tërmetin, i cili e tundi edhe sot. Skeve që i bëjmë o pandemi o Tërmet, një nga të dyja do t'i kemi. Nuk është pjesë e këtij emisioni, por sidoqoftë, për të thënë dy llafe më shumë u bë ai sebeb ujin lajthisa. Me që Tirana dy ditë ka qenë në riparim, thot Lali, dhe ne e dim, po tha Lali nuk gënjen, ujë lajthiza, i cili etje na e shuajti në këtë periudhë, po naturisht është sfida më e fundit e kësaj vere, është produkti më i fundit shqiptar, tradicional, e kush tjetër përveç Bugaçes. Bugaçja e cila për sponsor, naturisht nuk e kemi ende, po do të luftojmë shumë, sepse po vjen fushata, dhe populli shkret, more, populli shkret shqiptar, në vend që ta marrë miellin ashtu gati, do të jetë ndoshta më mirë të haj Bugaçe. Matare gjis, si çdo herë kur është ky emision, është i pa lodhuri Kristi, i cili ju do ta shihni, do të fusi dhe insertet koreale këtë vëbast, në ardhur dhe një ushtar nga Greqia, cilin e kanë kthyer për motive shëndetësore. E kemi këtu. Sepse ka në organik, e ka çdo vend pune, duhet të ketë edhe një person me aftësi ndryshe. Ne e kemi këtu në televizion, i cili gjithashtu mundson këtë emision. Nuk është Kristi, po nuk e them emrin e personit, se nga që është montazh edhe mund ta presin ndonjë gjë si dihet. Kuna e pret? Atëherë ishim tek Bugaçja, është trendi i fundit i kësaj vere. Është street food është ushqimi rrugës, është më i miri, më i shishmi, është edhe kush i bën reklam. Natyrisht ju e kujtohet Barcelona. Ah, Z, ma fut me Z ta shohin shqiptarët. Z dhe figurë. Unë rregull. Ja ku jemi. Mirëse erdhëm tra Elbasanit. Moza Haxhi Hasani. Mirëse erdhëm. Bugaçja më e mirë e Elbasanit. Faleminderit. Sa herë kanë ardhur kanë marrë Bugaçën këtu dhe ma kanë sill, sot kam marrë me ble vet Bugaçën. Faleminderit. Është specialiteti i Elbasanit dhe kruasanti i Shqipërisë. Në veçanti gjalpi që i shtjet bëshëmic, apo ja mëza? A të dhe kemi gjithë gjithë gjithë. Ja, gjalpi shkret. Kemi dyra. Kjo pra është Bugaçja famshme e Elbasanit, e cila është specialitet i këtij qyteti tipik. Në çdo byrektore kishim një zgjedhje midis byrekut dhe Bugaçës. Simi të Bugaçës. Dhe ja rekomandoj çdo kujt që vjen në Elbasan ta provojë një herë, mos më të pa provojë një herë simi të Bugaçën e famshme të Elbasanit. Si pa përgatit tani një nga mjeshtret që e ka tradit dhe në babaden, Moza Haxhi Hasani. Dhe ja ku është, gati. Unë po ja mush gjithë dhe se ka për gjithë, që ka gjithë. Shumë, edhe ja o shërbenjë. Trendi kësaj vere Bugaçja, që është brumë me shumë gjalp e futur në simite. Është një ushqim tradicional, mos e provori në shtëpi se e pat që është i zhytur në yndyrë, dhe sidomos këtyre prindërve tanë të dashur që në kohën e pandemisë e kishin të ndaluar të dilin jashtë, mos e jepni Bugaçjen se mundet o këtu, edhe duke dashur të bëni të vini vetull, a thot populli, nxirrni syt. Po jemi te kryetari Bashkë, i cili shkon për biznese dhe bën shumë mirë që bën këtë lloj marketingu.
street food është, domethënë ushqimi i rrugës. Natyrisht ka mbetur traditë në Elbasan, por të vi kryetari i partisë opozitës, që nesër do të jetë kryeminist, nesër. Një të ardhme do të jetë thotë që do të jetë, domethënë për të qenë korrekt, thotë për të qenë më korrekt thon militantët që ky do të jetë kryetari i qeverisë, zoti Basha, ai vetë vështirë se e ka thënë e të ta bëjë reklamën e Bugaçes. Apo jo. Ndërkohë si pse neve ngurojmë të themi që do të jetë kryeministri i arshëm? Sepse deri më sot nuk është se kemi parë ndonjëherë ndonjë shtys ose ndonjë veprim të qenë për të qenë të zotit Lulzim Basha për të bërë kryeministri i Shqipërisë, për të marrë pushtetin, përveç fakti për të qenë njëra këmbë e cila e mban zotin Edi Rama ose shokun Edi Rama, si doni ju, që e mban pushtet. Sikur të iki Basha, ikën Rama për 24 orë. Por Basha me Bugaçe e me aktivitetet tjera, zotin Rama e mban. Do thoni ju pse? Sepse ka një gjë, për shkakun po flitet shpejt se do bëhen zgjedhje tani. Në fakt në tetor ka zgjedhje, po janë zgjedhje në Amerikë. Nuk janë këtu në Shqipëri. Si do të bëhet kryeministër? Ne do të citoj vetëm kur ka shkuar, jo për Bugaçe, por ka shkuar për asortimente të tjera, ka shkuar për fruta, ka shkuar për perime, qep, patate, këto me radhë. Dhe çfarë ka thënë, ka shkuar në Facebook e keni aty, thotë: "Ne, domethënë këta, do të fitojmë zgjedhjet së bashku me shqiptarët." Pra, nuk do të fitoj vetëm Basha, po dhe shqiptarët. "Do t'i kthejmë qeverisje normale dhe normalitetin vendit dhe do të punojmë për ngritjen ekonomike dhe ndërtimin e një ekonomie të fortë për shqiptarët që të prodhojnë mirëqenie dhe vende pune." Kjo është thënë që kur ka lindur njerëzimi. Ne do punojmë për rritjen ekonomike, për hapjen e vendeve të punës. Se në botë ndodh që ti thua si do ta bësh këtë gjë dhe ta hedhin votën. Tjetër po e zotit Basha, këto janë të fresta, këto janë nga këto udhimet. "Kjo situatë mund të ndryshoj vetëm duke kthyer vëmendjen tek qytetarët. Duke u kthyer paratë e vjedhura të grabitura nga kjo qeveri gjatë viteve dhe në veçanëri 6 muajve të pandemisë. Duke u kthyer paratë. Si? Nuk e di. Duke i kthyer qytetarëve një qeverisje normale. Duke ulur taksat, duke thithur investimet e huaja, këto investimet e huaja. Kanë që kur vdiqen veri që të gjithë thoshin të vinë një investim, po edhe nuk vinë. Duke hapur ekonominë dhe duke bërë të mundur që të mirat materiale të këtij vendi të gëzojnë shqiptarët dhe jo vetëm një grusht oligarkësh." Mirë. Asnjë skem, asnjë strategji se si do të bëhet kjo gjë, e thot Basha, natyrisht flet dhe që Bugaçe është e mirë, dhe që fushat kur të kaloni atje, kaloni në mëngjes për Bugaçen. Se e prem këtë se ishte shumë e gjatë reklama, po kur në mëngjes në Elbasan para ose 12 se mbaron. Me gjalp ishte mirë etj etj. Për militantët po themi, të dashur militant, deri në këto momente zoti Basha nuk ka dhënë ndonjë shpresë se do të bëhet kryeministër. Thotë do t'i kthejmë Shqipërisë bollikun, po se si nuk diet. Për pjesën tjetër shqiptarëve, më falni se këto e kemi këshu të punës, a? Për pjesën tjetër, janë uniform, du të e shpjegoj dhe më vonë se për çfarë shërbejnë, atë e po thua për pjesën tjetër të shqiptarëve, për ju them dhe një gjë, mos besoni shumë qofë se nuk ju thonë planin dhe projektit, mos u përfshini edhe në biseda idiote dhe në debate të cilat të reqin vëmëndje si puna listat hapura dhe listat mbyllura. Domethënë, kush do t'i hapi dhe kush do t'i mbylli listat gjatë kësaj kohës së zgjedhjeve që do bëhen? Po kryetarët mo, Edi me Bugaçen do t'i bëjnë. Pse si kujtoni ju? Domethënë, hapen mbyllen listat dhe do vinë aktorë të tjerë, po jo, mo listat do t'i bëj. O kryetar, domethënë, kryetar Edi të hapura dhe kryetar Luli të hapura ose kryetar Edi dhe kryetar Luli të mbyllura. Dhe ata do vendosin KPR-atën e gjithë këta njerëz të tjerë që ndodhen në parlamentin e sotëm, që thjesht i thua t'ja fusim shqiptarve, ata ngren kartonin. Nuk diskutojnë ata. Çështja është që militanti i zi, militantësh, dhe unë kam dhe një foto të militantëve, në mënyrë, do të thonë, ky këtu është Bubi, lista të hapur apo të mbyllur, diskuton, ndërkohë Mishi është atje. Pra nuk është për të, këtë desha të them. Dhe u mos u përfshini në histori idiote të hapur ose të mbyllur, është çështja që kjo klasë politike, Luli, Edi, Saliu, Iliri, Monika, duhet të spostohen me dashamirësi, pa ja u marë pronat, se pastaj të hanë. Ne të themi, spostohen se do vinë një klasë tjetër politike. Këtë themi duhet ja themi me pak ton të ashpër. Kjo është ideja. Po nuk bëm këtë gjë, do të rrim kështu duke diskutuar, të hapura, të mbyllura, pa ngrënë. Do të në
këtu. A, se përmenda Lulin, Monën, Saliun, Ilirin, etjera, etjera. Morë, ne kemi Lalin. Lali cili me nderë u dhje këtë javë. I ndodhe një gjë që sa inaugurojë atë Tajvani, cili mori një hale me pare i Tajvani. Mori aq pare se kinete dhe mori shumë kohë, përveç se pareve. Ai ka filluar në korrik të vitit kaluar, 2019. Do tha, ja do bëhet tani, tha, do bëhet një gjë shpejt e shpejt, tha, kjo pjesa Tajvanit. E mirë, zgjati një vit, pa një muaj. Në një qershor, e hapën. Në 6 qershor, fap, edhe Avni Delvina ka bërë dhe një vepër artistike, se Avni është një nga ta artistë të cilët janë në artin, si tu ashtë bashkohor, që kombinojnë situatën aktuale me art, dhe këtu Kristi do në nxjerri Lalin, i cili është i zhytur duke ecur në ujë, tek ky pellgu, tek ky përroj, sepse kishin harruar t'i bënin kanalet kulluse, u përmbyt gjithçka, u përmbyt dhe ky. Dhe e filloi Lali inaugurimin e parkut të Tajvanit, që quhet, e ka filluar me një ngjarje historike e cila do të mbahet më aty atëherë që u përmbyt Tajvani kur u inaugurua. Mirë. Problemi është këtu që shumë mirë që inauguroi, po atëherë na tha do të shkojmë thot nga një park estetik thot për syrin, që përdoret nga vetëm pak qytetar. Pra, ajo fusha para Tajvanit ishte përdorur nga vetëm nga pak qytetar në një park të transformuar që do të përdoret nga 10 fishi qytetarëve. Ky me ujë. 10 fishi. Pjesa e moshuara ka çik problem typi të zbresin nëpër ato. Do të kthehet thotë në park butik thotë në zemër të Tiranës. Okej. Ne shpresojmë shumë sepse në fund fare këto janë gjëra që me lekët tona bëhen. Me legët tona, me taksa tona. Për shumë, dje, do t'i iknim bashkë me stafin, kishim edhe Kristit me vete, për fatin tonë të mirë. Se pa makinë nuk iket jashtë Tirane, e ne thamë, ta shiojmë të pjesën e largimit nga Tirane, me që hapet pjesa e makinave, po ikim. Dhe në një rrugë periferike fare, këte nga Mëzezi, shovin policin me blok në dorë. Dy, një femër edhe një mashku të përkushtuar, të shiknin makina, pa na i trego këte. Mi nxirë Kristi e dishoj, ja, ky qifti këtu. Fa, ala me djali, 2 metra. A i zbaton tabelën, tha. Po tabela pëse është vënë atje, një zotë e di. Dite djelë, polici në vënd që të merë dhe i me familjen e vetë, polici bashkisë. Po, i kishtë e vënë makinave më poshtë. Ja, dhe të regojë, më poshtë, ja, si me këtu janë makinat. Këtu e kishtë e vënë. Ja, tani do kaluj një furgoni kuqë. Ja, opa, edhe shifje policit këthehen. Sepse atyre kanë mbaruar punë me ato makina. Dhe këto para që merën, natyrisht që bëhet ky parku i bukur, park butiku, bëhet kjo e bëhet ajo. Një gjë nuk kuptova nga këta policët unë. Mirë, bravo që i vun këto gjopat. Por do të shihni, kur panë që unë po i filmoja, po shkojnë të kjo makinë, banë zinë që i kjo shife, op, shkojnë të kjo makina. Aty bëhen pishman. O e njoftë në shoferin, o thanë, na, kruet kotë, o e pa o këthyre. Qikoni, rruga është aqe gjërë dhe fare pa trafik. Lali ka vendosur që këtu të mos kalojnë makina, se ne kemi thënë. O janë zinë jetën shqiptarve dhe o i këthejnë kone komunizmit, ku makina kishtë vetën byroja, o nuk ka nënat, babalarët, gjyshit, duhet të ecin në këmë që të forcojnë, të jetojnë nga 200 vjetë, mo të ecin, mo të ecin. Të ecin mos e kam vënë, rëjam. Të bëjmë një pausë, unë do pi pak ujë, duke falenderuar Ekomarket. Ujnë Lajthisa, Apkomin, Vodafonin dhe Bugaqen. Hani Bugaqe, sepse ju bënë mirë për fushatën zgjedhore, këtejmë vetëm pas pak sekondave.